kur vendoset për shembull prej ligjit që një fëmijë të largohet nga shtëpia, nga një shtëpi e dhunshme realisht? Largimi nga shtëpia është masa e fundit që mirët ndaj një fëmijët dhe atë kur gjykata e vëren se një gjë e tillë është e domosdoshme dhe nevojshme, nga se nuk mund të evitohet në asnjë mënyrë rreziku me ndonjë masë më të lehtë që parashihet me dispozita ligjore. E qartë. Po çka ndodh me këta fëmijë më pastaj? Me fëmijët zakonisht pavarësisht prej mundësisë dhe në qoftë se prindi tjetër i cili vazhdon të kujdeset për të është i gatshëm dhe ka mundësi që të kujdeset, normalisht fëmija i besohet prindit i cili ka mundësi të kujdeset, por kemi raste fatkeqësisht kur prindi nuk mund të ofrojë kushte për mbajtjen e fëmijët, andaj në rastet e tilla do të dërgohen në qendër për punë sociale dhe të kujdeset qendra për punë sociale. E qartë. Zona Fatime, sipas aspektit psikologjik, a rezulton që një fëmijë që ka përjetuar dhunë, ata shfaq në të ardhmen tek të tjerët? Po, patjetër. Edhe është e dhimbshme se fëmiu e mëson atë model sjellje, edhe i duket mëse normale, mirë po. Nëse mirën, cika edhe më herët, nëse mbështetja është e duhur, nëse kërkohet ndihmë profesionale, evitohet. Nuk është diçka e pashmangshme. Kur duhet kërkohet ndihmë profesionale? Momentin që fëmia izolohet, momentin që fëmia nuk bindet, ka sjellje jo normale, atëherë patjetër duhet me kërku ndihmë. Prind, konfliktet mes vete kur i kanë, nuk është konflikt vetëm mes dy të rriturve. Patjetër që mos e minimizoni situatën ju si prind. Duhet me fol me fëmijë. Duhet se patjetër ka me pas pasoja një fëmijë që është duke u rritur në dhunë familjare. Me qartë. Po edhe në rastet kur prindrit kanë konflikte, po besoj që fëmijët janë ata që e fajsojnë vetën. A ndodh kështu? Ndodh edhe që e fajsojnë vetën, edhe është shumë e dhimbshme. Kur fëmiu e fajson vetën për diçka që nuk është e tij mirë, po truri i tij e përjeton si kërcënim real situatën që e sheh, dhunën që e sheh. Edhe ajo është një prej faktorëve pse fëmia e konsideron veten fajtor për situatën. Se e përjeton çdo ditë atë situatë, edhe për to është kërcënim real në trunin e tij.